fshati Dolak, Vushtri, familja pesantarëshe e Gani Kuqit. Përshëndetje Gani. Përshëndetje. A mund është më na folë pak për jetën të mund? Kam edhe shpi shkati, jam qëtë. Ka pak po përnëra qëtë. Në shpi të sërbi? Sërbi. Sështë e juja? Ja, sështë e. Qësa ku jeni këtu? Sërbi. Ja, ja, vërti, ku në në vjetë qëtë. Në në vjetë i ka shtatë, në qëtë. Te, no. Që po para vatën e. Që i kretë shqiptartë, pa punë. A mërë me ndihë socialë me? Po, socialë marë. A po mërë me dalë dalë? Po, së për më amë në pipa. Më amë në pipa pak më për nejë që shtë. Zojë si e kini amë? Elife Kuqi. Elife. Që shpër e tëmë? Po, nuk është me thonë krejt, në është akua dhe ma keqë. Po, na më shkishtë e jenë për një shpi. Shto sa për me ahun e pi, pa jo me pas shto bashkë atë në që shtot, pa sa për nuk anë kohë me lëhem të rëllap i sotit, pa për që shpiti me shumë keqë. Pa dhe që në ndjetë e diqka për bëhen, që të shpiti sërbet, sërbin e ka thonë me lëshu shpin, ose me bli. Në mundësi s'ke shumë, jam lajmëru në komun që e nëjse komun e edhin, 10 vjetë jo me lajmëru në komun. Nëjse këna i para se me hibri në qitë shpi, i në lajmëru në komun. Por ata kanë thonë, njerë për momentin, sarë jëmë shku e s'kina, bo gjatë s'kina mundësi, kur në vjenë shonëca, kina me primon. Për haj, këna me ta një shpi. Bashkë vani me njerët. Për hajtë. Rëtë shumë zotë jeshtë për bleftë juve dhe krejtë. Kushka bërë? A për kamar me njerët? Valo, njerët. E njerët? Për juve, ja, për komunë, ja, për juve. Qa ta, qa të që në shuojnë? Tu zotë jeshtë për bleftë ataj? Zotë jeshtë për bleftë e vani njerët. Kushka bërë për shamë donator që a janë? Kush është, kushka jafë, kush ati shala, jeshtë për bleftë zotë, së ditë. Lajmet mira, ditë mira për familjet në komunën e Vushtrisë. Ne përvazhdojmë të familja radhës e juve zotë i është problemë për hajë. Përvazhdojmë.